Konkursi për drejtor po përsëritet këtu në klinikën e neurologjisë. E arsyeja është kogja e pazakont, pasi konkurruesit që dështuan erdhën nga vetë ekipi deritaneshëm i kësaj pjesë të QKUK-s, pasi vetë konkursi ishte i brendshëm. Për të allëhequr klinikën e neurologjisë në konkursin 11 majit aplikuan 3 mjek, të cilët janë edhe pjesë e saj, por asnjëri prej tyre nuk arriti që të ketë sukses në testin pranues. Ndërkaq për këtë u detyrua që të bëhet prapë edhe një konkurs i ri. Në mesin e tre kandidatëve ishte drejtori i deritaneshëm Nejmedin Shala, i cili arriti të marrë 41 pikë nga 100 sa ishin gjithsej. Ai i tha klanit se pavarësisht që mendon se ka bërë mirë testin, nuk bëri ankesë në komision. Edhe Rushit Jashari, që i mori 22 pikë, tha se nuk i di arsyet pse dështoi në testin pranues, por beson se do konkurrojë prapë. Ndërkohë në 20 pikë është ndalur Valdet Bajrami, për të cilin klani mësoi se gjendet jashtë vendi dhe nuk arriti ta kontaktojë. E zyra drejtorit të përgjithshëm të shërbimit spitalor klinik universitar, që u detyruan ta rihapin konkursin, në përgjigjen e bërë me shkrim nuk kanë dhënë shumë detaje. Zyra e drejtorit të përgjithshëm e shërbimit spitalor dhe klinik universitar të Kosovës ju njofton se në konkursin e shpallur nga ana e SSKUK-s, testit me shkrim janë nënshtruar edhe tre kandidat që kanë aplikuar në konkursin për drejtor të klinikës së neurologjisë. Asnjëri nga ata nuk ka kaluar testin me shkrim. Në udhëzimin administrativ për këtë institucion, thuhet se konkursi i brendshëm dështon nëse asnjëri prej kandidatëve nuk ka fituar më shumë se 50% të pikëve të parapara në test, e tani si rihapur do të jetë edhe 15 ditë të tjera.